Gjyqtar dhe prokuror rendin të bëhen avokat për të mbetur pjesë e sistemit të drejtësisë nëse vetingu do t'i shkarkojnë nga detyra. Report Televizion ka mësuar se mbi 50 gjyqtar dhe prokuror kanë aplikuar për të bërë avokat pranë dhomës kombëtare të avokatisë në testimin e fundit zhvilluar nga dhoma. Aktualisht ligji për avokatin e ndalon bërjen avokatu një prokurori apo gjyqtari që shkarkohet nga vetingu, ndërsa Report Televizion mëson se ata që kanë aplikuar deri më tani për licencë avokati planifikojnë të japin ndërheqjen sapo të njihen me rezultatet e kontrollit të ushtruar ndaj tyre. Pjesa e avokatisë pas largimit nga sistemi i drejtësisë është bërë edhe ish-kreu gjykatës kushtetuese, Bashkim Dedja, por si veprohet me ata të shkarkuar nga vetingu që më parë kanë disponuar titullin avokat. Sipas dhomës së avokatisë, kontaktuar nga Report Televizion, ata mund të ushtrojnë të drejtën e këtij profesioni, ndërsa të shkarkuarit pas çdo seancë që nuk kanë patur licencën, nuk mund ta marrin dhe s'mund të ofrojnë këtë shërbim. Pas 48 orësh, pritet që Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, njohur ndryshe si vetingu, të nisë me seanca dëgjimore me listën prioritare të kandidatëve për strukturën e posaçme antikorrupsion. Në këtë listë shumica janë prokurorë të krimeve të rënda, nga ku pritet që të përzgjedhen 15 kandidatët për SPAK, Prokuroria e Posaçme kundër Krimit dhe Korrupsionit. Procesi vetingu deri më tani kanë nxjerrë jashtë sistemit mbi 50 gjyqtarë prokuror, pjesë e këtyre edhe mbi 30 të vetë larguar me dorëheqje.